sia Leons, però kërkohen urgentisht të ndodhë rishikimi i buxhetit të Kosovës, pra për vitin 2022, praktikat ekzistojnë të rishikimit, është një rishikim tradicional në mes të vitit, po ne kërkohen që ndodhë rishikimi tani, pra urgent, analiza e jonë, pra e departamentit të buxhetit të financave, e kolegëve, ekspertëve të që janë në mu që i falenderoj, është e kanë ndryshu të gjitha parashikime në të cilat është bazuar ky buxhet. Pra kanë ndryshu inflacioni, rritësimet, ka ndryshime të hyrat, edhe ka një situatë, pra ta quajmë ashtu, urgjente të krizës në Kosovë, e bazuar këtë, pra, si aleancë, i sugjerojmë qeverisë vendit, që të ndërmerë me njëherë rishikimin urgjent të buxhetit vendit.